10 km kursi të dedikuara për lëvizjen e bicikletave është synim mjaftgjat i Bashkisë së Tiranës. Njoftimi është bërë nga kryebashkiaku Erjon Veliaj gjatë një takimi me ambasadoren e Holandës dhe profesor nga Holanda e Tirana, ku veç të tjerash, ai theksoi edhe fondin e posaçëm që parashikon bashkia për këtë projekt. Në buxhetin e këtij viti ne kemi projektuar 10 km kursi bicikletash si një buxhet i veçantë në Bashkinë e Tiranës, si një buxhet që për mendimin tim duhet vazhdoj të jetë çdo vit, pavarësisht kush është kryetar bashkie, për treguar sa prioritet është kjo për qytetin. Sipas Veliajt, kjo është një mënyrë shumë e mirë për të siguruar një jetë të shëndetshme në kryeqytet. Duke pasur një rrjet për 10 kilometrash, besoj që atëherë po flasim seriozisht për kulturën e rikthyer të bicikletës në Tiranë. Dhe fakti që po shkojmë në një trend rritje, besoj që tani i përgjigjemi dhe asaj pyetjes, e bën pula vezën apo e bën veza pulën? Dalin njërë ciklistës, pastaj vinë kursit e bicikletave, apo kryon njërë kursit e bicikletave, pastaj kthehen ciklistët. Të dyja, shkojnë paralel. Veliaj tha se fal politikave që ka ndjekur bashkia duke përcaktuar ditët pa makina, si dhe duke shtuar kursit e dedikuara, sot është rrefishuar numri atyre që përdorin bicikletën në Tiranë. Ambasadorja holandeze siguroi mbështetjen për çdo projekt që bashkia e Tiranës do të kërkojë të zbatojë për ndërtimin e kursive dhe stacioneve të qëndrimit të bicikletave.